Po përfitoj nga rasti t'ju bëj një pyetje edhe më tepër diplomatike se sa të çështjes policisë së shtetit. Zoti Hodaj, duke qenë se Shqipëria një vit më parë mori vendimin për të ndërprerë marrëdhëniet me Iranin, nëse vazhdohet të jetë një situatë e acaruar me mujahedinët të cilët ndodhen këtu, a mundet që të shkojmë drejt një marrëdhënie të ndërprerë edhe me ta? Shqipëria është e angazhuar që të përmbush gjithë marveshjen, gjithë pikat e marveshjes për cilat është në dakord, sepse po flasim për një komunitet i cili në një moment të saktuar kishte nevoj për ndim. Pra, edhe vendimi për t'i asistuar, për t'i mikpritur dhe për t'i strehuar në Republikën Shqipërisë është marrë duke pas parasysh të gjitha përgjegjësitë dhe të gjitha detyrimet që dalin. Shqipëria nuk ka ndërmend për momentin të rishet nga kjo marrëveshje, pse elementet caktuar brenda këtij komuniteti mund të mos përmbushin detyrimet apo mund të kryejnë vepra penale. Pra, e kemi thënë gjithmonë, çështjet penale janë çështje individuale dhe individët që kryejnë vepra penale patjetër që do jenë përgjegjës për këto dhe do përballen me gjitha pasojat, duke filluar që nga eventualisht dënimet dhe deri në fund fare mbas kryerjes së dënimit të dëbimet. Por kjo nuk ka të bëjë me bashkësinë. Me bashkësinë është një diskutim tjetër, sepse ndoshta shumica e asaj bashkësie, shumica e atij komuniteti e meriton realisht të strehohet dhe respekton gjithë rregullat dhe ligjet e Republikës së Kipris, pra të vendit që po i mikpret dhe po që i mban sot. Në këto kushte, Shqipëria nuk është sot duke filluar asnjë lloj procedure për të ndërprerë ndonjë marrëdhënie me ta apo për të marrë masa për mosbatimin e asaj marrëveshje. Nuk jemi akoma në këto kushte. Do shihet nga thellësia dhe nga përfshirja e elementëve në këtë lloj aktiviteti të paligjshëm që duhet të jetë i paligjshëm sako edhe prokuroria e posaçme dhe gjykata po veprojnë në këtë drejtim. Do presim konkluzionet e tyre dhe atëherë do shihet thellësia, gjerësia, madhësia e veprimeve të atyre individëve, nëse implikojnë gjithë komunitetin ose jo, por thash për momentin dhe duhet ta saktësoj për gjithë edhe ata që mund të jenë të interesuar dhe pjesëtarët e komunitetit, Shqipëria nuk ka ndërmend ta fillojë një procedurë të tillë. Nga ana tjetër, duhet jemi shumë të keqardhur besoj të gjithë, sepse ju e dini, është lidhur një marrëveshje paraprake në 2012, kanë filluar duke ardhur eksponentët e tyre në 2013 deri në 2016, kanë pothuajse një dekadë që disa shumë prej tyre po jetojnë në Republikën e Shqipërisë dhe duhet të respektojnë ligjet dhe rregullat në Republikën e Shqipërisë.